Të nderuar shikues mirë mbrëmë, mirë se vini në debatin e mbrëmjes në ekranin e A2CNN. Edhe pse nuk ishte një ftesë, Sali Berisha mori pjesë sot në mëngjes në mbledhjen e parë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike në këtë legislaturë, siç edhe premtoi një ditë më parë. Engeleda Libeja i kujtoi se nuk ishte ftesë, se është i përjashtuar nga grupi parlamentar dhe çdo forum i PD-s dhe se Partia Demokratike nuk mund të bashkohet me një nën grata. Por Berisha kërkoi që të pranohet realiteti, pasi sipas tij i vetmi organ që merr vendime është Komisioni Rithemelimit. Ndërkohë mungua në mbledhjen e grupit PD-s 8 deputet: Agron Gjekmarkaj, Alfred Rushaj, Flutura Açka, Grida Duma, Krishnik Çollaku, Oriola Pampuri, Ilda Theodori dhe Lulzim Basha. Ndërkohë po sot ish kryetari i PD-s Lulzim Basha u shfaq për herë të parë që nga dita kur ai dha dorëheqjen. Ai uri në parlament ku më herët kishte dalë Sali Berisha. Basha tha se ka të qartë rrugën që duhet përshkruaj Partia Demokratike për t'u kthyer në një alternativë për njerëzit. Ujrat mund të jenë akoma të turbulta, por do të qartësohen, tha i sot. Por çfarë mbetet ende e paqartë në Partinë Demokratike? A e zgjidh përfundimisht ngërçin vendimi i gjykatës që legjitimoi kuvendin e 11 dhjetorit, cili është hapi i parë drejt bashkimit në PD? A duhet filloj nga grupi parlamentar? Si janë sot raportet në PD mes deputetëve? Kush po mbështet kë? Për këto pikpyetje flasim në debatin e mbrëmjes sonte me tëftuarit tanë. Zoti Erd Bylykbashi, deputeti i Partisë Demokratike, pjesë e Komisionit të Rithemelimit, mirë mbrëma dhe mirë se vini në debat. Mirë mbrëma. Me ne do të bashkohet edhe zoti Alfred Lela, analist drejtuesi politiko.al, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesë. Debatin po e nisëm një herë me zotin Bylykbashi. Fillimisht po e pyes për komentin e mbledhjes sot me të grupit parlamentar, ku për herë të parë qysh nga përjashtimi mori pjesë edhe Sali Berisha. Si u duk juve kjo mbledhje? Kjo e sot me duhet të kishte ndodhur që me datë 9 shtator duhet të kishte vazhduar gjithmonë kështu. Nuk ishte çështje ftese, nuk ishte ftuar Sali Berisha. Është thjesht pa vlerë, pra, domethënë Sali Berisha është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, sepse si i tillë ka kandiduar në zgjedhjet e 25 prillit, si i tillë është deklaruar i zgjedhur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, organi që sipas kushtetutës është i mandatuar që të shpallë deputetët se për cilën parti janë zgjedhur ose nëse janë pavarur. I tillë është sipas rregullores kuvendit. Pra, veprimi i Lulzim Bashës më 9 shtator është një akt flagrant i palishëm, është i palishëm në aspektin kushtetues, të kodit zgjedhor, të rregullores, të statutit të partisë, të rregullores së grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Po e them shkurtimisht këtë, sepse po lidh që nuk duhet të kishte ndodhur kurrë. Pra, gjithë këtë krizë që Lulzim Basha krijoi më 9 shtator, një krizë pa kërkuar. Pra, atë që ai bëri nuk ja kishte kërkuar kush, po ja them këtë mbindjen e plot. Lulzim Basha po të kishte ndjekur rrjedhe normale dhe të ishte konsultuar me grupin parlamentar, do të kishte kuptuar që ai nuk e kishte këtë kompetencë. Askush, as Lulzim Basha sot nuk mund të përjashtohet nga grupi parlamentar. Nuk e di ç'ndodh në partitë e tjera, por ju them këtë që edhe në partitë e tjera është me ligj, me kushtetut, një deputet nuk mund të përjashtohet. Nga ana tjetër, edhe aktet e tjera, pra përjashtimi dhe si antar që Lulzim Basha bëri, Sali Berisha, për Sali Berishën dhe të tjerë, është nul. Kuvendi 11 dhjetorit i ka zerruar të gjitha këto me vendimet e tij, duke filluar nga ndryshimi i statutit, duke zhbërë statutin centralizues që Lulzim Basha miratoi në 17 korrik, duke rikthyer pushtetin tek organet kolegjale dhe ndër të tjera shkarkoi Lulzim Bashën dhe zhbëri vendimet e palishme që ishin marrë përpara, përfshir përjashtimin nga partia të një numri personave përfshirë Sali Berishën. Kështu që zotë Birdy Bashi, kjo është sot mia, kjo është sot mia. Ju, por nuk thon edhe ata. Për shembull, kreu i grupit parlamentar, zoti Engeleda Libeja, që njëkohësisht ishte edhe kryetari i komanduar pas dorëheqjes së Lulzim Bashës, ndoshta edhe 2, 3 apo 5 të tjerë që po mbështesin sot Alibejain ose grupin Basha, po e quaj kështu. Si rregullohet kjo situatë? Dgjoj, këto janë funksione prej tubi katodik. Pra, kush mban mend televizorët e vjetër, tubi katodik ishte ekrani, sot janë me piksel. Pra, këto janë funksione virtuale. Nuk ekziston. Pra, Partia Demokratike për fatkeq që në gusht nuk pati nën kryetar, sekretar të përgjithshëm e tjerë,
gjë që u konstatua nga Kuvendimi Dhjetorit. Dhe çdo lloj fiksioni dhe fantazie me dëshirë apo edhe nga keq kuptimi e këtyre individëve për të pozicionuar funksionet të tyre është zero, nuk vlen. Sot ka një vendim gjykate, pra përveç Kuvendit 11 Dhjetorit që është i qartë me vendimet e tij, vendimi gjykatës ka regjistruar statutin e 11 Dhjetorit, ka regjistruar shkarkimin e Lulzim Bashës nga kryetar dhe çdo lloj funksionari tjetër dhe ka bërë çdo vendim. Kështu që edhe kjo që ju thoni, kryetari komanduar ka vlerë zero, madje po ju them edhe një gjë tjetër. Ndoshta është hera parë që e them. Rregulloria e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ja jep funksionin e kryetarit të grupit një prej nën kryetarëve të partisë. Partia nuk ka nën kryetar. Prjedhoi dhe ligjërisht funksioni i kryetarit grupit zotit Itali Bej është pamshtetin në rregulloren e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pra këto janë histori boshe. Problemi nuk është kjo. Pra unë përpoqje t'ju jap ca shpjegime që sado do të përpiqen që të krijojnë këto fiksione, këto terma ti përdorin nëpër televizion dhe kur fiket televizori kanë pushuar, nuk ekzistojnë. Ajo që vlera që duhet ketë procesit tani është për bashkimi dhe grupi parlamentar është një nga platformat në mos, pra një nga dy platformat kryesore, njëra është procesi i riorganizimit të partisë dhe tjetëri është grupi parlamentar për të normalizuar marrëdhënien brenda partisë dhe për të ecur përpara sepse sfida është përballë me Edi Ramën dhe fitoren zgjedhjet që vjen.